Do të flasim në fakt për kampionatin botëror, I cili përfundoi mbrëm me një ndeshje të jashtëzakonshme në fakt mes Argentinës dhe Francës. Me mua në studio është gazetari I sportit, njëkohësisht moderatori I emisionit Ora Sport Altin Sulçe. Sulçe, faleminderit që jeni në studio. Përshëndetje. Do doja ta nisja pa diskutim me ndeshjen e mbrëmshme. Një ndeshje ndoshta që nuk është parë asnjëherë në ndonjë kampionat botëror apo edhe europian. Ju I keni përcjell pa diskutim edhe në emision. Cilat kanë qenë emocionet e këtij botërori, por e nisim nga ndeshja e Faleminderit për ftesën fillimisht. Ishte një ndeshje finale emocionuese, një ndër ato finale të rralla të kampionatit botëror, e cila prodhoi jo vetëm emocione, por le të themi ishte një regje të çmendur në kuptimin figurativ, themi, ato që njerëzit nuk I prisnin dritërima, emocione, kthim rezultati, barazim në 90 minutat e rregullta, edhe më pas edhe në shtesë, e njëjta gjë ndodhi kur Messi kaloi në avantazh sërish skuadrën e Argentinës, por Mbappé arriti të vendosë ekuilibra dhe të shkojnë më pas tek ruleta e ruse për të gjetur penalltit. Ishte një ndeshje që smarote kurs, dy skuadra të cilat luajtën shumë fort me njëra tjetrën, dy skuadra të cilat treguan futboll cilësor, dy skuadra të cilat deri tek pika imet metërshave arritën që të ndajnë rezultatin e ndeshjes, sepse gjithçka ishte e barabartë. Ne përjetuam një ndeshje nga ato të rrallat të futbollit botëror dhe pikërisht ndeshja më e bukur ishte finalja. Rrallëherë, mbase mund të them dhe asnjëherë, kemi parë diçka të tillë kur njerëzit kanë ndetur në angst deri në momentet e fundit. Natyrisht Messi I buzëqeshi kjo si Glajda dhe është pozitive që mori një trofe I cili mungonte në karrierën e tij të gjatë dhe të suksesshme. Por që ndoshta edhe e përmbyll kështu karrierën e tij me këtë trofe të botërorit. Messi ka thënë që do jetë ndeshja e fundit të kampionatit botëror për sa I përket ekipit kombëtar dhe natyrisht është logjike që ta mbylli me Argentinën pasi fitoi titullin në Amerikën Latine, fitoi tashmë edhe kampionatin botëror Katar 2022. Natyrisht përmbyllet një cikël I jashtëzakonshëm në ekipin kombëtar, por ai do të vazhdojë të luajë te Paris Saint-Germain dhe karrierën e tij nëpër klube sepse është ende në gjendje që të prodhojë një futboll cilësor. Natyrisht janë dhe kontratat, janë kompanitë e mëdha që sponsorizojnë Messin, pra do të ketë akoma futboll për Messin, por jo në ekipin kombëtar. Po, megjithatë kur flasim për Argentinën dhe ndoshta çuarjen e kupës nga Messi në vendin e tij, sa vite ka Argentina që ka fituar kupën e botës? Argentina ka fituar në vitin 1986. Pra është një kohë e gjatë. Dhe kupa e fundit ishte fitoria 3-2 me Gjermaninë në kampionatin e Meksikës, një kampionat I cili atëherë ishte ylli I madh I futbollit botëror Armando Diego Maradona, I cili arriti të shënoi, I cili arriti që të tregoj vlerat e tij me golin e Buruçagës më I mend në fund fare që Argentina mori fitoren, por Argentina ka fituar edhe në vitin 78, kur ka qenë Mario Kempes me shoqëri që arritën, shoqërinë e tij që arritën të merrnin kampionatin botëror. Pra ky është titulli I tretë I Argentinës për sa I përket kompeticioneve botërore, tre tituj, duket që edhe Messi tashmë ngjitet në panteonin e më të mëdhenjve të futbollit botëror me këtë titull, dhe natyrisht I merituar me një karrierë të jashtëzakonshme, një karrierë emocionuese, një karrierë e cila në Katar duket se ka ardhur në fund tek epilogu e ekipeve kombëtare. Ka pas shumë lot Katar, kanë qarë shumë njerëz, shumë futbollistë, nuk pushonin së qarin, kjo tregon që kampionati ishte emocionues, ishte I bukur, ishte një kampionat që s'do të harrohet, do ngjelet në bankën e memorjes të tifozëve botëror. Po, qartë, dhe në fakt një tjetër pikë e bukur që mund të analizohet ndoshta edhe nga tifozët në atë se çfarë është parë mbrëmjen e djeshme, ka qenë pikërisht sportisti I Francës, Mbappé.
ai që bëri ndoshta edhe ndryshimin e rezultatit, emocionet që mund të ketë përcjell tek vetë tifozët francezë me atë golin që u bë barazim pra 3-3. Kylian Mbappé arriti të shënojë 3 gola në finale, ishte fantastik në lojën e tij, është një lojtar që është 24 vjeç, luan me Paris Saint-Germain, ylli i madh i futbollit botror, do të jetë pasues i vijuesi i Messi dhe Ronaldos, një futbolist i cili ka dhëna të jashtëzakonshme, ka energji, ka shpejtësi, ka lëvizje, tregoi dje karakter, goditi 2-11 metësha në fillim dhe një në shtestre të treja të realizuara, një lojtar i cili ka shumë grind, shpreson futbolli francez që të ketë yllin e ardhshëm të futbollit botror. Mos harrojmë që Franca u shpall kampione në vitin 2018 në Rusi, dhe Mbappé ishte një ndër protagonistët vetëm kur ishte 18 vjeç. E tregoi këtë edhe në këtë kampionat, duke qenë te goleshënuesi më i mirë i kampionatit botror. Tregoi shumë personalitet në ndeshje, tregoi një lojë me potencial, një lojë me personalitet, një lojë me vlera për ekipin francez. Natyrisht Deschamps, Didier Deschamps, trajneri i Francës, bazohet te ky lojtar. Është një ndër lojtarët bazë formacionit Francës, por natyrisht aty ku mungon dhe topi hard Benzema, që lindi sot i polemikat më dha, nuk lu të zhiru që në pjesë në dytu u zëvëndsua dhe i pati problemet e ti. Ka pas shumë, letë temi, zhvillime tek Franca, e cila shpreson të fiton të dhe një titull të tretë, por nuk arriti diska tjilë. Kujtojmë që në 98-ën ka fituar Franca kampionatin në botërori, si cili ishte i pari duke fituar për ballë Brazilit, arritin 2018-ën, 10 vjetë më pas në Rusi, tashmë shkojnë finale, naturisht e suria shumë pozitive, gjithë të lojtarë kanë shkruajtur historin dhe absolutisht të jenë në finalin e kampionatit botëror, të jenë në një ngjarje kaq të madhe, është një tjetër sukses i futbollit francez. Por dhe në vetë fakt, vetë ndeshja e mbrëmshme, loja që ato kanë bërë, ndoshta sjell një lloj pozitiviteti për ekipin. Absolutisht, sepse ishte një ndeshje që nuk mbaronte kurrë, një ndeshje që ka përcjell emocion patjetër. Duhet kishte një kardiolog që të thoshte çfarë bën si jesi këta të rraurat e zemrës. Ishte një ndeshje që tregoi që futbolli prodhon emocione të jashtëzakonshme. Futbolli është i vetmi sport që bashkon njerëzit. E çon futbollin në Katar, lidhjen e mesme asnjëherë nuk është vajtur më parë, prodhon dhe bashkon njerëz, po shikoje për shembull Macron, dje, kishte përveshur mëngët për ndeshjen e bëte tifoz lig të papar, kur barazoi Franca, është ky sport, është ky magji, është ky le të themi sport më emocionues se ky nuk ka në planet. Futbolli arrin që të qoj turma të mëdha në për stadiume, të uthtojnë në për vëndet ndryshme, të lënë njerëzit para televizionit, të bëhen fanzone në për vëndet ndryshme, si që ishe djenë në Tiran, ku njerëzit me angë, duke qarë, duke mbajtur dorë këtu. Si mu të bëj një forës politike dishka t'il, atë që bëhen futbolli. Kjo është futbolli, kjo është forësa e ti, kjo është mesajë që jep të njerëzit i bashkon të bashk, francez, Argentinas, Arab, të gjithë njerëzit së bashku në një fest të madhe të kampionatit botëror. Natyrisht, shpresojmë që emocionet të tilla si Klajda të kemi edhe në të ardhmen, sepse vetëm këta njerëz mund na japin këto. Nuk ke fjalë të gjesh kur shikon ndeshje të tilla, kur shikon kompeticione të tilla, kur shikon gëzime të tilla, kur shikon zhgënjime të tilla, kur shikon Messin që domethën u zverd momentin e 11 metrësit dhe bëri dorë si një kështu, domethën o Zot më ndihmo që të shkruaj historinë, sepse në te penaltit kanë humbur lojtar të mëdhenj. Po flasim Maradona, Platini, Baggio, lojtar të cilët i kanë dhënë tonin futbollit botëror dhe në atë moment kanë gabuar te 11 metrësat. Dashur ndoshta ndodhi edhe me Francën. Ishte presioni i madh, një kombi të tërë për Messin, sepse ishte një lojtar shumë i madh derisa shënoi, derisa u lirua. E njëjta gjë ndodhi me Francën, keni drejt. Kur thoni sepse edhe atje ishte presioni më i madh. Po Argentinës i mungonte më shumë. Që nga viti largë 1986, Kupa e Botës, ishte Maradona, shikonte atje në moment dhe në moment dhe penaltis, Messi është lutur, i ka kërkuar ndihmë Maradonës. Dhe në fakt, atë doja të prekja Sulçe se u vure në momentin që Argentina fitoi pra kampionatin, ishin dhe tifozët me foton e Maradonës, ndoshta kjo bën dhe një lloj lidhje që
fitues dhe një futbolist i madh si ai, ndoshta do të sjellë edhe kupën përsëri në shtëpi. Shiko, Maradona nuk është thjesht tashmë futbollist, është kthyer në perëndi atje, në i jeton dhe bën lutje drejt Maradonës. Është një komb i tërë që Maradona nuk e krahasojnë me asnjë. Është dashuruar jo vetëm me Argentina, por I gjithë planetin me Maradona, me futbolin që dha, spektaklin që bëri, të gjitha ato që tregoi në fushën e blerë. Është diçka tjetër, është fenomenal në mënyrën se si ai e jepte, e servirte, e përcilte, e prodhonte këtë lojë të jashtëzakonshme që quhet futboll. Megjithatë Messi është pasardhësi I denj, një lojtar I cili ka pasi karrierë të jashtëzakonshme me klube, 7 herë fituesi I topit të hartë, një lojtar I niveli shumë të lartë, një lojtar I cili jo vetëm me ekipin kombëtar, por edhe me klube, me po të shikosh me Barcelonën, me Barcelonën e famshme të Xavi dhe Iniesës, kanë shkruar historinë e tyre. Por tashmë u kompletua gjithë kjo ecuri, gjithë ky udhtim me fitoren e kampionatit botëror Katar 2022 dhe ishte ajo që I mungonte Messit. Tashmë ai është më I qetë, tashmë më I lirshëm dhe siç tha edhe në intervistën e tij, tashmë pres që ta festojë në Argjentinë së bashku me tifozët, ta shijoj këtë moment dhe kjo vjen si një kurs I terapi për Argentinën e cila ka probleme ekonomike, ka krizë financiare dhe vjen në këtë moment fitimi I titullit kampion. Pikërisht për këtë kom që do kaj shumë futbolin, cili ka një tifozërit të jersë zakonshë, po të shikojnë Katar, mënyrë organizimit të tifozëris Argentina, si ishte absolutisht fantastike. Po, dhe për të mbetur tek ky lloj organizimi, e thatë më herët që si ky kampionat botëror, ndoshta nuk është organizuar as një herë. Qëfar kanë qenë ndoshta ato pikat më të bukura të këti kampionati, edhe nga organizimi, ku flasim për në Katar, ndryshe nga herë të tjera? Si Gleda, në jetën tonë ne ecim çdo ditë, edhe futbolli ecën paralelisht me ne. Siç ecën teknologjia ne 10 vjet më parë nuk ishim shumë aplikacione e gjëra të tjera, tashmë jemi më të zhvilluar, ashtu ecën dhe futbolli brenda fushës. Futbolli teknologjik është bërë më prezent. Ky mund të ishte një botror teknologjik, u themi, herën e parë kur u shënua që vumë Golden Line Technology në futbol ishte një sukses I madh, por tashmë po futet edhe te offside-i teknologjia dhe tek shumë element tjerë që ndihmojnë arbitrat, është sistemi VAR që nuk ka qenë më parë, është futur dhe ndihmon në një gjykim më të mirë. Natyrisht ishte I veçantë sepse u zhvillua në lindjen e mes, po u zhvillua në të vendin në Katar, era e parë që zhvillohet futbolli atje. Atë që thash pak më parë, teknologjia ishte prezente, por rregulla strikte të Katarit bënin që tifozërit të ishin mos ishin në rrugë, siç jemi mësuar ne më parë që të shikonim gjithnjë që të festonin nëpër rrugë, nëpër kafeteri, të krijonin atë klimën e jashtëzakonshme. Këtu ishin fan zone, ishin në vende të përcaktuara dhe nuk prodhoi, domethënë, entuziazëm nëpër rrugë, por nga ana tjetër shpëtuan edhe nga incidentet sepse dhe alkoli ishte I kufizuar. Pa disutim do të kjo, dhe kjo absolutisht ishte një sukses përsa I përket organizimit të Katarit, një vend I vogël, një vend I cili tregoi që mund të bëjë shumë gjëra të mëdha. Sulçe, ne dim që tifozi anglis mbrëmë ke bërë tifozëri. Dje nuk kam bërë tifozëri, vetëm shikoja, më pëlqente gjithë spektakli, isha I qetë. Unë jam me Anglinë, Anglia I ku në shtëpi, për goditjet e pasak të Harry Kane, kështu është jeta, futbolli është I bukur sepse ka gëzime, ka zhgënjime, po kur je në këtë profesion, ti nuk mund të jesh asnjëherë shumë tifoz, sepse ti e shikon ndryshe. Me gjitha të gjithmonë, me ndoj se në finale ke një loj adrenaline ose emocion për një skuadrë të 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 Mbita keq edhe për Messi, mbita keq edhe për Mbappen, ishin të gjitha fantastike. Me gjitha të në këtë kampionat, në fakt, kanë spikatur futbolist
që edhe kanë shkuar në shtëpi, ndoshta mund të kenë mbyllur dhe karrierën me asnjë fitore apo të paktën shkuarje në finale. Si e keni parë ju si gazetar I sportit? Ah, okay. Kishte zgjënjime kampionati botëror përse përket Gjermanisë, e cila nuk arriti dot që të tregonte futbollin e zakonshëm. Nuk ishin prezente Italinë, e cila nuk erdhi fare në kampionat botëror. Zgjënjimi I madh dhe sensacioni I madh ishte eliminimi I Brazilit me Kroacinë, një ndeshje ku brazilianët kryesonin deri në minutat e fundit të shtesës lojës, por kroatët treguan edhe një herë që edhe ekipet nga Ballkani mund të bëjnë mirë dhe mund të shkojnë në nivele të larta. Kujtojmë që vitin 2018 Kroacia ishte finaliste në ndeshjen me Francën, humbi kampionatin botëror në finale. Kujtojmë që edhe në vitin 2022 tashmë pozicionohet e treta pas e fitoi në finalen e vogël me Katarin. Interesante është që Kroacia drejtohet nga një trajner I cili ka qenë në kampionatin shqiptar, ka drejtuar Dinamon, një njohje e kampionatit ton, Dalic, I cili tregoi edhe një herë tjetër që ekipi mund drejtohet nga trajner pasionant, zgjuar që e ndihmojnë vendosin ekuilibrat si brenda dhe jashtë fushës. Dalic edhe një herë tregoi që 2018-a nuk ishte rasti. Pra, përsëriti suksesin. Së bashkë me Luka Modrić, I cili ishte violinisti I parë I gjithë skuadrës kroate, arritën, festuan, morën medaljen e bronzë në këtë kampionat, e cila nuk është e pakët për një vend nga Ballkani. Po, qartë. Sulçe, të falenderoj për gjithë analizimin e këtij kampionati, e kësaj finale fantastike, siç është Argentina tani më kampione e botës. Uroj që edhe në vim të përcjellim pa diskutim intervizat bukra sa I përket sportit. Duhet të theksoj pak, sepse ne kemi pas një maraton të jashtëzakonshme në RTV Ora, një program I cili ka në ardhë mbi 300 ftuar në program. Po, duke që një program I përditshëm pa diskutim. Program I përditshëm dhe duhet të falenderoj me që mi jep një rastin në Radio Televizionin oranews, të falenderoj gjithë ata që morën pjesë në këtë program, gatishmërinë e tyre, intensitetin, preokupimin, por natyrisht edhe ata që na ndoqën, duke qenë çdo natë me ne dhe duke na dhënë energji. Natën finale pastaj ishte maratoni, ishte një spektakël I veçantë, pikrisht për të gjithë ata që na ndoqën. Faleminderit. Mirë, ne ndërkohë të nderuar teleshikues do ta ndjekim vetë se çfarë është ka thënë vetë Lionel Messi pas fitores pra në këtë kampionat botëror.